Më 17 dhjetor të vitit 1820, shoqata e kolonizimit amerikan bleu një parsel të vogël toke në bregun perëndimor të Afrikës. Organizata, e cila ishte kundër skllavërisë, kishte si qëllim që ta përdorte tokën për rikthimin e skleverëve zezak nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 20 vite që pasuan, shumë nga skleverit që u kthyen, shumica prej tyre me gjak të përzier, pushtuan akoma më shumë tokën në bregun perëndimor. Në vitin 1847, ata vendosen të bashkonin tokat dhe krijonin Republikën e Liberisë. Nën udhëheqjen e Joseph Jenkins Roberts, ish sklav nga Virginia, liberianët shkruan një kushtetut shumë të ngjashme me atë të Shteteve të Bashkuara. Për ironi, ky dokument u mohoi afrikanëve vendas të drejta të barabarta me ish skleverit me një ngjyrë më të qelët. Më 17 dhjetor të vitit 1845, sipas një gazete të Bostonit, audienca u largua nga salla kur autori filloi të lexojë një poem të frikshme. Njerëzit ikën në shenjë kundërshtimi ndaj Edgar Allan Poes, i cili ishte lexuesi dhe autori poemës I Korbi. Në vitin 1918, në kuadër të një nisme për përkthimin e kryeveprave të letërsisë botërore, Fan Noli e solli në shqip edhe këtë poem të Poes. Ja disa vargje nga Korbi. Një mesnat të bezdisur tek këndonja I zalisur. Disa pralla dhe magjira të një shkence të harruar. Tek dermit një I kapitur, befas vjen një e trokitur, me ngadale goditur, për mbi derë të odës sime, dikush është, thash jashtë, që troket mbi derën time. Vetëm kjo dhe asgjë më. Më zugazi, më shkoj të meri, mat korp të zi si feri, që po mbahej aq I rënd, aq I lartë, dhe I thom. Ndonë se je për qeprer, s'ka dyshim, je trim I ndjerë, korbi mbrojtur, I vrerosur, aratisur zall më zall, thuam emrin të të menam, anës detit, plutonian, thot korbi, kurma, u çudita fort, pa mas, kur dëgjova korb të flas. Më 17 dhjetor të vitit 1903, fluturimi I parë I kryer nga vëllezërit Wright shënoi fillimin e një epoke të re të aviacionit. Aeroplani me të cilin ata fluturuan ishte ndërtuar me dru, tela dhe pëlhur dhe përdorte gazolinë. Wilbur Wright vuri në veprim katapultën që tërhoqi makinën fluturuese përpara, ndërsa Orville Wright pilotoi makinën 340 kilogramshe nga Bregdeti mbi dunat e rërës së Kitty Hawk në Karolinën e Veriut. Fluturimi I parë I drejtuar nga njeriu zgjati vetëm 12 sekonda dhe mbuloi vetëm 36 metra. Më vonë atë ditë, Wilbur Wright pilotoi makinën fluturuese për 59 sekonda, duke mbuluar një gjatësi prej 256 metrash mbi rër dhe shkure. Vëllezërit Wright përdorën dyqanin e tyre të biçikletave në Dayton, Ohio, për të ndërtuar makinën fluturuese. Modeli që ata përdorën ishte fryti I eksperimenteve shumëvjeçare, I provave dhe dështimeve të shumta. Mbas fluturimit të suksesshëm të 17 dhjetorit të vitit 1903, ata u kthyen në Ohio. Mbas 2 vjet provash në një lëndin, ata zhvilluan aeroplanin e parë praktik.
Më 17 dhjetor të vitit 1912 filloi punimet Konferenca e Ambasadorëve në Londër. Konferenca e Ambasadorëve në Londër është mbajtur në vitin 1912 deri në vitin 1913 dhe e njohur ndryshe si Konferenca e Paqes në Londër. Ishte një takim ndërkombëtar i 6 fuqive të mëdha të asaj kohe: Britania e Madhe, Franca, Gjermania, Austro-Hungaria, Rusia dhe Italia. Këto fuqi u mblodhën në dhjetor të vitit 1912 si pasojë e sukseseve të ushtrive të Ligës Ballkanike kundër Perëndërisë Osmane në luftën e parë ballkanike. Në veçanti konferenca u përpoq të luante rolin e arbitrit ndërmjet fuqive ndërluftuese për çështjen e shpërndarjes së tokave dhe gjithashtu përcaktoi të ardhmën e Shqipërisë, e cila deklaroi pavarësinë gjatë luftës së parë ballkanike. Më 17 dhjetor të vitit 1989, në Rumani, shpërthyen demonstratat masive kundër regjimit të diktatorit Nicolae Ceaușescu, në të cilën humbon jetën 1000 njerëz. Ceaușescu ishte lider komunist i Rumanisë dhe general e sekretari i shtetit gjatë viteve 1967-1989. Sundimin e tij u shënua në dekadën e parë nga një politikë e hapur ndaj Evropës perëndimore dhe Shteteve të Bashkuara, i cili devijoi nga ajo vendeve të tjera të Paktit të Varshavës gjatë luftës së ftohtë. Dekadën e dytë të Ceaușescut u karakterizua nga një regjim nga gjithnjë më brutal dhe represiv, disa llogarive regjimi më stalinist në bllokun sovjetik. Ajo ishte shënuar edhe nga një nacionalizëm dhe një keqësim në marrëdhëniet e jashtme me fuqitë perëndimore si dhe Bashkimin e Sovjetik. Qeveria Ceaușescu u përmbys në revolucionin e dhjetorit të vitit 1989. Ai dhe gruaja e tij u ekzekutuan pas një programi televiziv. Më 17 dhjetor të vitit 1916 lindi Esad Mekuli, poet dhe personalitet i shquar nga Kosova. Është poeti i parë dhe më i njohur i Kosovës pas luftës së dytë botërore. Babai i Esad Mekulit, edhe pse ishte hoxh, fëmijët e tij i orientoi në shkollë jo fetare. Esad Mekuli shkollën fillore e kreu në Plav, në gjuhën serbe. Shkollimin e mesëm gjimnazin e filloi në Pej për ta vazhduar pastaj në Prizren e Sarajev, ndërsa përfundoi në Pej në vitin 1936. Menjëherë pas kryerjes së shkollimit të mesëm u regjistrua në Fakultetin e Veterinarisë në Universitetin e Beogradit, të cilin e vazhdoi pastaj në Zagreb. Esad Mekuli është burgosur dhe ka rënë në duart famkeqit Kosmaiq, shefi policisë, sepse ishte aktivist i dalluar dhe bardhës i jetës kulturore të studentëve. Ka bërë shkrime të shumta në revista serbe, por në gjuhën serbe, dhe interesant është fakti që çdo herë ka shkruar për popullin e vet, shqiptarët, të cilët i kanë mbrojtur kur të tjerët i kanë akuzuar. Poezitë e shumta të Esad Mekulit janë përkthyer në gjuhën serbe, maqedone, hungareze, kroate, italiane e të tjera. Punimet e tij janë prezantuar në të gjitha antologjitë e poezisë shqipe, por edhe në shumë antologji botërore. Esad Mekuli ka shkruar edhe me pseudonimet Sat Nokšić dhe Sat Hoxha. Ka ndëruar jetë në moshën 77 vjeçare. Më 17 dhjetor të vitit 1932 ka lindur aktoria e quajtur Zonja Erand e teatrit dhe kinemas shqiptare, Tinka Kurti. Tinka Kurti u lind më 17 dhjetor në Sarajev, Bosnjë Hercegovinë, nga një baba shqiptar dhe një nën hungareze. Është më e madhja nga 4 fëmijët. Aktualisht jeton në Tiranë
Familja e saj u shpërngul në Shkodër kur ajo ishte në moshë të vogël, dhe pjesën më të madhe të jetës e kaloi në Shkodër, ku dhe ju bashkua teatrit në moshë të re. Tinka Kurti për herë të parë u ngjit në sken kur ishte vetëm 16 vjeç. Për disa vjet u aktivizua në teatrin amator në Shkodër. Në vitin 1947 u përjashtua nga Liceu Artistik i Tiranës dhe nuk mori asnjëherë ndonjë diplomë shkolle, por kjo nuk e pengoi të bëhet një aktore e madhe dhe shumë e kulturuar. Që nga viti 1949 e derisa doli në pension, ishte aktore teatrit Migjeni të Shkodrës, ku interpretoi rreth 120 role. Veçanërisht e suksesshme në rolet e forta dramatike të nënave, por po kaq e suksesshme në komedi. Shkëlqen me role protagoniste tek Gjaku i Arbrit, Toka jon, ku luan në fillim Filen dhe pastaj Loken, Fisheku në paj, apo Fejesa e Çehovit. Tinka Kurti ka interpretuar edhe në kinema, në rreth 35 filma artistik, duke filluar me filmin e parë shqiptar të metrazhit të gjatë Tana në vitin 1958. Tinka Kurti ka marrë çmime të shumta si në festivalet kombëtare të filmit, ashtu edhe në ato të teatrit. Këtyre çmimeve u shtohen edhe vlerësime të tjera të rëndësishme, si medalja Mjeshtër i Madh i Punës, akorduar nga Presidenti i Republikës. Në vitin 2003, regjisori shqiptar Sateliti realizoi një dokumentar të titulluar thjesht Tinka, kushtuar jetës së saj. Ajo është aktive edhe në ditët e sotme. Një nga shprehjet e saj është: "Nuk e kam frikë plakjen e as vdekjen, por kam frikë nga plakja e trurit. Dhe në qoftë se ky moment vjen në jetën time, mendoj se do isha 2 herë vdekur. Për këtë arsye dua të vazhdoj të punoj." Sot Tinka Kurti feston 84 vjetorin e lindjes. I urojmë të bëhet 100.